Hajde. Okej. Ndjehem e vogël përpara teje. E vërtet. Por ti je rritur kaq shumë. Ndaj e kam vendosur. Do të flas sonte për ty. Alhamdulillah. Për vajzën e artë që nuk e desha dot aq sa meritonte, madje as pak më pak se aq. Ndjej se kam ndrojte të të dal përballë dhe të të them më fal. Ose mbase frikë, se ku i dihet, sa më kushton një fjalë e jotja. E ndjej se nëse të them më fal, do dergjesh në lot, dhe unë nuk dua të shoh më lot në sytë e tu. Dua të ulemi sot, pranë njëra-tjetrës në një oxhak, dhe të të flas për kujtimet tona të bukura, për vajzën më të fortë që unë kam njohur. Të kujtohet dita e 14 shtatorit, kur ndjeve për herë të parë aromën e jetës. E. Sa do kisha dashur të vinte sërish ajo ditë dhe të mund të të pëshpërisja në vesh se bota në cilën do jetoje nuk është ajo që ti mendon dhe se në të do prekësh shumë pak lëkura si e jotja. Po. Prit pak, prit pak. U vazhdo, vazhdo. Një moment se po lexojmë diçka. Një moment se po Kam një lexojmë. gjë të rëndësishme për 2 minuta Po vetëm. lexojmë diçka për 3 minuta ashtu. Po e lash? Okej. Ti je lufta ime më e madhe, ku shpesh herë të kam plagosur dhe të kam humbur. Dhe ti përsëri ke ditur t'i durosh plagët edhe të rendësh pas meje. Hera herës jam nervozuar me ty. Kam dashur të të shkund fort dhe të të them, mjaft, ndalo së qenuri e mirë me mua. Nga e gjithë bota, ë, nga e gjithë bota po, por nga ti nuk e meritoj. Edhe ti sërish venitesh, bëhesh sa një grusht dhe më përqafon, se e tillë je ti. Ti që nuk më le kurrë vetëm kur pjata ishte bosh. Ti që nuk u mërzite kur nuk more dot një dhuratë për ditëlindje. Ti që nuk u ankove nga shiu kur këpucët të fusnin ujë. Ti që më thoje çdo natë dhe çdo hënë që ky nuk është fundi, kur mendja ime dhe sytë e mi shihnin vetëm errësirë. Ti ishe drita në fund të tunelit. Faleminderit që nuk u mërzite me mua sa herë të lashë në harresë. Sa herë të tregoja se bota donte të shëndosheshe, të dobësohesh, të jesh e dashur, të jesh egoiste, të flasësh më shumë, të heshtësh se po flet më tepër se ç'duhet. Dhe ti i bëje. Bëje çfarëdo që ata donin, vetëm që t'i bëje të lumtur. Ti uragan që nuk ma lëshove dorën kurrë. Durove me kokën ulur helmin e gjithë botës për të mos u dorëzuar me mua. Më plogështon kur mendoj sa të rralla janë herët, kur kam besuar se më mjaftoje vetëm ti për të qeshur. Dhe për të qeshur me gjithë shpirt. Je e shtrenjta ime, që më godet dhe më zgjon vetëm kur ta kam derdhur kupën. Ti që i deshe aq shumë njerëzit dhe jetën, dhe nuk u trembe përballë asnjë beteje,